Një punonjës I gardës së Shqipërisë është arrestuar për armëmbajtje pa leje. 32-vjeçari Kristian Gjini u arrestua në flagrancë nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore dhe Policia e Tiranës. Gardisti u ndalua në orët e vona të mbrëmjes së të martës si I dyshuar për veprën penale, prodhimi dhe mbajtja pa leje armëve luftarake dhe municionit. Arrestimi I gardistit u bë gjatë kontrollit të kryer nga punonjësit e forcës së posaçme Shqiponia të policisë Tiranës në automjetin e tij ku ju gjet një armë zjarri pistolet pa leje. Gjithashtu, gjatë kontrollit u gjetën dhe sekuestruan dy aparat telefonik. Ndërkohë drejtori I përgjithshëm I gardës së Republikës ka firmosur përjashtimin e 32-vjeçarit nga radhët e gardës. Hetimet po vijojnë dhe materialet procedurale u referuan në prokurorinë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë. Ky është rasti I dytë brenda pak ditësh kur një gardist arrestohet për aktivitet të paligjshëm. Pak ditë më parë u arrestua dhe u shkarkua efektivi I gardës Martin Nikolli, I cili u përfshi në sherrin e Hamallaj të Durrësit. Madje duke përdorur dhe armën e shërbimit në këtë ngjarje.